një doa që e thështë Rasulullah aleyhi selam në sejgde. është doa jashtë zakonisht e mirë edhe let me le në Allahu të azu gjelë. E thështë Rasulullah aleyhi selam kër ishtë në sejgde. Në kam su Muhammedi aleyhi selam që kër t'jem në sejgde me thanë Allahumma leke se gjithu, wa bike e mentu, wa leke e slemtu, se gjede vajhi وصوره وشق سمعه وبصره تبارك الله أحسن الخالقين أخمس سورة رسول عليه السلام مثلا اللهم لك سجدت اللهم تتكم بسجدة وبك آمنت أتيتكم تكم بسو ولك أسلمت أتيتكم درزوتكم نشرو سجد وجهي للذي خلقه Ftyra jam i ka bosejt dhe atina i cile e ka kryu. Allahu të azhë vë gjellë. O sa warahu edhe ka formësu ata, ftyrën të ame. O shakka sëmërahu, o basara edhe i ka kryu të gjumërit edhe të pamërit në ftyra tona. Të barak Allahu ahsenën al khaliqin. Qofti lartësu Allahu azhë vë gjellë kryu si më i mirë. A shifë një mësiman që farë doaje e mirë thuje në sejtë dhe në tane, edhe e lutë Allahën pas kësajna për vështërësi që e ki, Elusum Allahun Allahën në azu pranu doatë tona, elusum Allahun Allahën në azu gjell me ne mundësu me thanë doatë sa madhë mirë në sejtë dhe, Allahun lusëm Allahën në azu gjell gjithmonë për hajrë.